Përshëndetje, miq të nderuar të emisionit Provita, siç po vërejni edhe ky emision po realizohet në teren, por ne vendosëm kështu bashkë me kameramanin ton dhe ekipin ton që dalim në teren dhe të vizitojmë ordinancat e mjekëve familjar, nga se definitivisht në çdo ordinancë të mjekëve familjar pacientët janë në numër jashtëzakonisht të madh me probleme të ndryshme shëndetësore, por për atë se çfarë krejt po ndodh, kush krejt kërkon ndihmë mjekësore dhe cilat do jenë këshillat e një mjeku familjar në këtë rast, doktor Sedat Lumani, cili është një nga mjekët mjaft të njoftur, por nga ana tjetër edhe është mjeku i parë familjar i cili filloi me mjekësinë familjare, me atë që doli edhe në mjekësinë private, që do të thotë se ka përvojë shumë me pacient, por të shopim se si a e komenton gjithë këtë çfarë po ndodhe në këtë periud të vitit. Jemi në muaj në janar, ordinancat për plot, nuk dim, kemi të bëjmë me grip, me virusin corona, me ftohje, me pasojat nga COVID-i, apo çfarë krejt po ndodhe, doktor, thashe dhe më herët, keni shumë pacient, po edhe keni përvoj. Si do e kështë filluar këtë emision, për këtë vit të ri, të themi, sa po hymë në vitin e ri? Fillimisht do t'ju përshëndetë, do t'ju përshëndetë sha juve edhe gjithë shikusit, do t'ju dëshiroj shëndet të plot në këtë vit të ri. Ashtu si e theti, ndodhemi në muajin janar, ku veç është thyerja e një sezoni, një periudhë kohore, kur pritet që të paraqitet gripi sezonal, respektivisht, virusi sezonal të cili shkakton jo pak probleme si edhe viruset të tjerë, po edhe gripi duhet mos të nënçmohet. Nga ana tjetër është virus, e dim që për smundjet virale në përgjithësi që nuk ka terapi, megjithëse ka patur tendenca të lloj-llojshme, mënyra, terapia, të cilat janë proklamuar, mirë po për fat të keq janë përdëftuar se nuk ekziston ilaç specifik për smundjet virale. Atë që thatë juve se kohën të fundit, numri i pacientave është shtuar, por jo në ndonjë formë rapide. Në përgjithësi, numri i pacientave të cilët vizitojnë ordinancat, respektivisht klinikat të ndryshme, i përfshin një simptomatologi e përbashkët ose i ngjashme. Me rritje të temperaturës, humbje të oreksit, me probleme të sistemit gastrointestinal, kolitje, teshtirje, po temperaturat e larta të cilat janë të stërzgjatura. E tëra kjo fletë për me një lodhje të dhimbje të muskujve, kokë dhimbje, humbje të apetitit, humbje të afinitetit të punës. Kjo fletë se janë simptomatologji e përbashkët për gjo loj ftofje, për smundjet virale të cilat mund të jenë të dojnë natyre të viruseve të cilat janë të përdëftuara ose si janë të përdëftuara, edhe të ashtë kemi rrërë veç në fazën e sezonës të gripit sezonal. Porosia ime ishte se për gjo ngritje të temperaturës, për çdo kolitje ose ftofje ose dhimbje që mos të vizitohen ambientet ku ka grumbullim të njerëzve, si që janë në radhë parë ambulantat, shkollat, fëshnjoret, vendet e punës, për shkakt se mundet do njeni të jetë hipotetikisht i infektuar për virusit dhe pacienti i prapë të themë hipotetikisht, ishë ndosh, po ka një kokë dhimbje ose dhimbje të muskulaturës jeshtorë, mund të marë smundjen me anët të kontaktit ose të ambientit. Doktor, emisionin e kaluar, ne bashkë me pulmolog, do me thënë, trajtuam këto problemet që janë dhe që kanë të bëjnë me sidomos
me traktin të sipër respirator, po problemet e mushkrive gjithashtu ata që janë me smundje kronike, po edhe ata na adresuan se gjithsesi çdo pacient që ka probleme fillimisht duhet të rrokas te mjeku familjar dhe mjeku familjar pastaj bën analizat, cakton terapinë e kështu me radhë. Dhe prandaj erdhëm sërish ne si ekip të një mjek familjar në këtë rast tek ju për të na sqaruar edhe një herë më mirë. Ju thatë se kemi grip sezonal, po nga ana tjetër statistika thonë se ekziston ende virusi korona për cilin ne as që po duam të dëgjojmë se ishte një përvojë e hidhur, po sikur po ja na shkalojmë. Edhe nga ana tjetër, mos të harojmë se kemi edhe pacientë të cilët janë me smundje kronike, edhe ndoshta për dikën gripi mund të kaloj shumë lehtë, por për ata mund tjetë edhe me pasoja më serioze, më stemi tani edhe fatale, por ja që ndodhe dhe kështu. Po, kjo është një mës kuptim, do më thënë, nuk isha ndoshta shumë i qartë. Shërimi, mjekimi, shërbimi, fillon dhe mbaron të mjeku am. Jo që mos të vinë, por për çdo temperaturë mos shkohet në mjek. Për çdo dhimbje mos shkohet në mjek. Ato janë qëndrimet e Organizatës Botërore Shëndetësore, që nuk i kam të paramenduara unë. Jo, ju ishit i qartë, ju lutem, ishit i qartë, definitivisht. Jemi në sezonën ku kemi ftofje, kishim një ambient të stërndotur, i cili është i ngarkuar me materje kimike, fizike, të cilat po ashtu mund të shkaktojnë çrregullime shëndetësore, të cilat më vonë mund të paraqitemi simptomatologji të njëjtë. Kemi edhe sezonin e gripit sezonal, i cili ka filluar sezoni, po pacienta nuk kemi me grip sezonal. Se kur do të ketë një pacient, llogaritë shumëzohe me 10. Atëherë do të flasim për një formë gripore, formë epidemike, mund të kemi epidemi, mund të kemi pandemi, mund të kemi raste sporadike, po çdo rast sporadik është kandidat potencial që të infektojë të tjerit. Kurse si nuk mund të themi se korona u çrënjos. Korona vetëm e ka ndryruar mënyrën e veprimit, respektivisht për të qenë më i qartë formën. Dhe kemi tash atë formën Omikron e cila ishin disa në grupe ose në klasa. Mirë po me kohë zgjatjen, po të themi një retrospektivën para 3-4 vjetë kur filojti, tash 3 vjetë, kisha një pyetje se si e parashikoj pandemin. Përgjigjen thash që mbas 2-3 vjetëve do të japim. Me gjithë atë të gjithë mediumet edhe institucionet të ndryshme, thoshin që muaj maj do tjetë fundi i koronës, maj 19-ën. Që do të thotë që nuk doli ashtu? Nuk doli, përshkak se kishin vakcinat të cilat i kishin pregatitur për SARS-in. A edhe korona është një grup në grupin e SARS-it edhe mendojnë që do të çrënjosin. Për fat të keq, të gjitha shtetet e pasura, të gjitha shtetet e zhvilluara u mobilizuan dhe u vaksinuan, edhe mbetën shtetet në zhvillim, ose shtetet e pa zhvilluara, ose pak më vonë, ose sot e kësaj dite nuk kanë mundësi. Por në... Andaj kishim edhe antivaksinera, po jo, edhe ajo e bërit vetë. Ajo është diçka tjetër, ajo është diçka tjetër, mi po preventiva u dështua atëhere, edhe u përdëftua atë që e thashë, tashi nuk mund të themi se neve me datë të caktuar ose me vit të caktuar u çrënjos korona. Korona do të zgjatë edhe më tej. Mirë po, fati jonë që virulenca dhe pasojat e koronës janë shumë më të dobta ose janë të neglizhuara, e kalojnë shumë let njerëzit, edhe nuk i apim rëndësi të madhe me gjithat. Çdo rast i cili kërkon shërbim tercial, ai duhet të testohet më së pari, pastaj shkon në klinikë. U mund të hap edhe statistikën e institucioneve, kur mund të them për brenda një ose dy muaj, kam patur vetëm një rast pozitiv. Por jo që nuk testohen, ato testohen. Por virulenca e virusit ka rënë, agresiviteti ka rënë. Nuk është ai agresivitet para 2-3 vjetëve që
ishte mbi 30% vdekshmëria te neve. Rregull, atëre pastrojmë, domethënë, edhe nëse kuptova mirë që nuk e kemi shumë problem koronën, por nga ana tjetër ku është problemi, atëherë na tregoni se ambulancat janë përplot me këtë virus të gripit sezonal. Dhe komplikimet po janë më të gjata. Pastaj ne kemi edhe grashtat zënë, të cilat janë domethënë shumë të ndihshme edhe ndoshta shumë vështirë keni të trajtoni gratë që ta të zënë. Jo, së vështirë, është trajtimi... Pa, po ila që nuk gudzojnë të marin, të konsumojnë. Kushta që nuk gudzojnë? Anina, është qaroni, doktor, tani, unë vetëm erra këtu t'ju marë së qarime. Se këtë që po e thamë, është do me thënë edhe opinioni përgjithë shumë i populatë. Do me thënë, grupë mosha të rezikuara nuk janë veç gratë që ta të zënë, po janë fëmijët, parashkollorë, janë të gjithë të sëmurit që lëngojnë prej smundjeve kardiovaskulare edhe sidomos ato respiratore, me astme bronkiale, me bronkite kronike, me insulte, të moshuarit mbi 65 vjetë, 60 vjetë janë, po ashtu grup mosha e rrezikshme, por edhe Leonia, edhe Shtatzania janë grup mosha e rrezikuar. Së është njësoj si një grua shtatzane, të infektohet me ndonjë virus, edhe një grua tjetër, e cila nuk është shtatzane. Për kundrazi, neve gjithnjë punojmë me këtë problematik, po përgjigja e pyetjes tuaj pse janë ambulantat të stërmbushura, pre frigës edhe keq përdorimi i sistemit që kemi mjekësi falas, a në fakte kemi mjekësinë më të shtrenjtë. Për shkak se çdo kolitje dhe çdo temperaturë me të shpejtë shkojmë neve te mjeku. Atë që thash në fillim. Në gjithë botën është e para-para jo. 3-5 ditë duhet të pritet që organizmi ta luftojë. Se asnjëherë nuk mund të paraqitet 2-3 ditë të para komplikimet. Por virusi çfarë bën, e dobësojnë sistemin imunologjik, edhe ashtu është i dobësuar në basi është infektuar. Neve kemi një imunitet shumë të dobësuar për shkak të izolimeve që kemi patur. Njerëzia janë tjetërsuar më tepër. Vizitat familjare kanë vdekur gati se. Telefoni ka zavendësuar vizitat. Kontaktet. Çdo njeri e ka bioorganizmin e vetë, kemi bakterje dhe mikroorganizmat sa profitet të cilat i bartim. Edhe kur unë e ti ose me një tjetër takohemi çdo ditë ose për ditë, kemi një letër njoftim, një njoftim se ky organizëm e njef atë antigen, se çdo mikroorganizëm prezentohet si antitrup, si antigen. Organizmi formon antitrup tha kundra atyre antigeneve që e lufton. Ky imunitet natural neve në zhdukur, mos them zhdukur, po është dobësuar shumë. Edhe tash një ndrimi i motit, para 2-3 javë një muaj, kur ranë temperaturat për plus 15-20 gradë që i kishim, në 0 gradë, minus edhe s'ka shkuar shumë. Në bramje në orët e vonës, edhe të shumë... Edhe paraqitja e mjegullës të fëmijët shkollorë që ishin vizitonjën edhe të territorit, u paraqitën simptomet e para. Pra, mirë që të vizitohet, pa tjetër duhet të konsultohet me mjeku namë. Kurse si mjeku amë nuk mund të vërteton një virus, e cili është, o është sezonali, pa analizat, atëre do të fillohet mjekësia sekundare, po edhe ajo terciale, për fatë të keqë edhe mjekësin terciale, shtretrit e fëmive janë të stërmbushura. Stërmbushur, definitivisht. Për shkak të komplikimeve që paraqiten. Te neve është fenomeni tjetër që është keqë përdorimi antibiotikve. Shumica e populatës që nuk janë me vetëdijësuar, ajo vjen prej të dera kërkon një antibiotik se fëmija ka temperaturë. Ende i kemi këtë problem, doktor? Ajo problem, është ala. Ajo problem, nga ana tjetër, është e drejta, ligji ja mundëson të drejten e pacientit, a thyet kodeksi i mjekësori cili që duhet të bjesh në gratësken e dikujt që duhet të kërkon, përgjëtësia është ajo. Do më thonë, mjeku nuk duhet të përtoj, për nëse duhet dy herë, gjo ditë dhe të apërcijel një fëmi, që të shikoj se a ka nevoj, përënda janë edhe examinimet laboratorike, aty mund të nga tregojnë për afërsisht, a kemi infekcion bakterial, a virusa,
Te gjo virus, basi bie imuniteti, bakterit që i kemi sa profite mund të shumohen në mas enorme dhe të shkaktojnë infekcion. Ato infekcione janë problematike. Se ato me keq përdorimin antibiotikve, shumica e bakterieve janë bërë edhe rezistente. Pra edhe me antibiotike edhe nuk reagojnë. Pra duhet bëhen ekzaminimi i mirëfillt, i cili që do të vijë deri te terapia e saktë, më së pari te diagnostifikimi edhe terapia e saktë. Normal, doktor, edhe pacientët ose popullata më vë është bërë në panikur po shofin se kemi edhe një kolitje të stërgjatur, dhe me thanë. Po dhe besomni edhe ca mje kolegë të juaj theksojnë se jemi në hutimove, që edhe ne nuk dim do njerë në cilën rast, ndoshta edhe t'japim antibiotika jo, sepse po ndryshojnë simptomet, po ndryshojnë gjendje shëndetësore, sidomos e të prekurve me smundje kronike, do me thanë, është bërë një më stem kaos për një tolovi edhe në trajtimin e pacientëve, doktore. Si do i këshit përshkua ju si një mjek familjar më me përvoj? Keni pacient gjitha kategorive? Dhe jo, ka preskripcione për terapin, sidomos të fëmijit. Ka shumë terapia edhe simptomatike qofshin, që nuk guxon tipen në moshën 2 ose 3 vjeqare. Fakt është ajo që te këto viruse, edhe te kolla është stërgjatur. Po për fat të keq edhe temperatura është stërgjatur. Edhe sa shërohet, ose mendojmë që shërohet, i bie temperatura, mbas 5 ditë dhe 3, do të kemi një virus tjetër. Do të kemi një virus tjetër. Po ajo është puna e mjekut pasaj që të diferencoj, pra mos kemi ndonjë bakterie. Se kur bie imuniteti, mundet të theksohen ato. Dhe të gjitha rastet të cilat fillojnë me një infekcion të organeve të sipërme të frymarrjes, sidomos hund, teshtirje, dhimbje të fytit, dhimbje të veshëve, ato mund të lëshohen poshtë, nëse lëshohen organet e poshtme të frymarrjes. Për fat të keq kam patur disa raste me bronkiolite, të cilat vinë shumë akute, mundet pas 2 orëve, pasi e kontrollon, ekzaminon, fëmija do të përcaktohesh për një terapi ose diagnoz, pas 2-3 orëve në formë rapide mund të ndryshoj situata, edhe do të kërkoj që vetë smundja që duhet intervenohet me mjekësim më shkallës më të lartë. Edhe jo rastisht janë të mbushura të gjitha shtretrit e fëmijëve sidomos. Doktor, parës më thatë se kush tha se nuk guxojnë gratë 7 zënë të konsumojnë ilaqe. Na sharoni këtim, virusi, gripi, qofte dhe korona, gratë 7 zënë, si trajtoni se mjekët tam i trajtojnë këto rast, apo jo? Për virusët trajtojnë gjo herë me terapi simptomatologike. Në më thonë, si gruja 7 zënë, si fëmija, si moshuari, si shëndoshi, si plaku, njësoj. Mirë po të gratë shazane ka protokoll cilat ilaqe mund të ipen. Gjithnjë ju e kini temën të antibiotikë, ta guxon të merë antibiotikë, guxon. Jo vetëm antibiotikë, kundër dhimbjeve. Kundër dhimbjeve guxon të merë. Pra ndaj në sharoni për shemëll, ndoshta jo me emra të ilaqeve, po qëfar guxojnë gra shtatzane se kemi shumë gra shtatzane që janë me grip, pastaj e dini si është opinionit e popullata, një grua shtatzane nëse kolit mund të ketë probleme pastaj edhe me mbajtjen e fëmijës. Po shto me thënë se u kolit ajo ka grip. Regull, në sharoni, doktor, shka përdo me ka? A keni gra shtatzane? Diri ta shatë punë e bërë, do me thënë. Ka gra shtatzane, të cilat janë tëftohura, janë të griposura, janë të infektuara me smundje bakteriale, bëhen ekzaminimet, me kolë që janë, antitusikët nuk guxon të përdojnë të shtatzane, ka terapi të cilat guxon edhe cilat nuk guxon. Pra, nuk flasim veç për terapin simptomatike. Terapinë simptomatike nëse kolitët do të bëjë do një shirok, po. Do një preparat që guxon do të merë. Mirë po kemi edhe infekcionet të ndryshme të cilat duhet të trajtojnë edhe me antibiotikë. Ato do të përzgjidhet antibiotiku i cili që nuk e dëmton bebën,
por nuk e dëmton edhe nënën e fëmijës, se një nënë nëse s'është e shëndosh edhe fëmijës do të na dalë i shëndosh. Prandaj po theksoj gratë shtatzënë se te popullata, doktor, ka opinione të ndryshme. Gratë shtatzënë nuk guxojnë kët, nuk guxojnë kët. Po edhe janë më të prekshme, më të ndihshme, apo jo? Jo, rastisht thash që gratë shtatzënë t'ja ndajmë një blok me ca këshilla, do me thonë që eventualisht nëse një grua shtatzënë është me virus, do me thonë si cilet mos qarkulloj jashtë, i dim neve gjithë të jo gjithdo, vit na i përkujtoni. Po ja që ende, nuk jemi të vetëdijshëm se duhet t'i mbrojmë pak më tepër se sa... Pra në fillim i thamë grup moshat e rezikuara, ndër të tjera ishin edhe gratë shtatzane. Nëse një grua shtatzane, është e shëndosh, po është shtatzane, ajo duhet të ketë kujdes më të madhë që mos të ketë takime shumë me masë njerëzore ku mund hipotetikisht të jetë do një infektuar. Por mundet edhe ato të ftofen, mundet të infektohen për ndonjë virusi, mundet të ftofen të ketë ndezje bakteriale. Atëherë do të shkojnë te mjeku i cili do të ka për detyrë që të bëjë ekzaminimin, të bëjë kontrolën, të vijë deri te një diagnozë dhe të japë terapi adekuate. S'do me thonë ajo që u kol tashi edhe ka virus. S'do me thonë se i dhim t'i koka edhe ka edhe shumë problemet të tjera, endogjene dhe egzogjene faktorë që ndikojnë të shazanet. Mundet të qregullimet hormonale në fazat të ndryshmet shazanis të bëjnë qregullimet të tjera, si që është sheqeri, si që është shtypja, tensioni lartër, si që janë smundjet të cilat kanë qenë në hije që nuk kanë qenë të shprehura, me shatë me rënje në imunitetit të shprehen. Prandaj janë edhe institucione prapë, po themë të larta, të cilat do të kanë punuar edhe punojnë me specifikën e vetë, me profesionin e vetë. Sa i përket qështjes tëftorit, gripit, infekcioneve, ato do të vinë të mjeku amë. Qështjet ginekologike të cilat rezikohet shtatzania sidomos 3-4 muajt e para prej infekcioneve virale, tash mos t'i cekim se ka shumë smundje virale të cilat janë indikacion numër 1 për abort, që pa tjetër duhet abortohet, atë prapë vendos ginekologu me pajtushmërin të palës të pacientit, se ka disa smundje të cilat janë infektive virale, të cilat janë të qërënjosura, mendojmë neve në thojza, po për fatë ke që vite me vit po në paracitën në form epidemike, jo shytat, jo morbili, jo fruthi, të cilat mund të rezikojnë bebën, atëre kontrolët të jenë shumë të shpeshtuara edhe në ekip jo vetë me mjekun amë, po edhe me mjekët më të specializuar që janë të raporë. Pra, grasa zane duhet shumë të ruen sa janë të shëndosha, edhe në kuptohet nëse paraqite e simptomet kërkojnë ndihmën mjekësore të cilët do të bëhet ekzaminim i saktë. Doktor, shpesh kemi folur për ato infuzionet e aq kërkuara nga ana e qytetarëve. Cili është komenti juaj në këtë drejtim? Apo keni ende kërkesat të tila? Ose në cilat rastet thjesht duhet me të vërtet t'i japim një rifreskim? Se ka mjek që thojnë konsumoni uj, qaj, sup, edhe kjo është një farloj infuzioni. Por kemi shumë qytetarë të cilat pa marë infuzion nuk mund të binden se janë duke u trajtuar mirë nga një mjek. Keni ende dhe ju, si ca mjek të tjerë, atë problem me pacientët? Problemi ka qenë, është edhe besoj që do tjerë. Pas qita tyre, shilat që kemi marrë nga ju e nga kolegët e juaj, ende po kemi neve problemet të këtida. Ku që ndronë puna dhe? Ka rënë këj problem të cilat infuzionet, mos të them, për i kam eliminuar në zero, nuk ja për shkak të keq përdorimit. Keqë përdorimi i radhës të parë të pacientave, se për publikë është shumë më shmerënësit, sidomos të smundjet
të angthit, anksiozolitike që janë me të populata e jonë në përgjithsi, vjen të dera, thot unë e pagmuj, thot e pi një infuzion, a ka nevoje, s'ka nevoje, a ka indikacion, a kontraindikacion për infuzionin. Prandaj do t'i kthejmë fjalisë të antibiotikëve, do më thonë, prej të derave do se diagnoza ose prej në shpia i është nisur që të marrë infuzion. Nëse se merë këtu do të shkojnë në një vend tjetër, do t'a marrë. Qitë mos shra, më e shtyjer, doktor? Më të moshuarit, ata janë më të moshuarit, më të rezikuar prej infuzioneve, përshkak se në përgjithsi lëngojnë prej një smundje hipertenzive ose kardiovaskulare, që kemi një lodhje të zemrës, mos them një dilatacion ose një hipertrofi të muskulaturës, neve nëse ato organizme ngarkojmë alamët e për me ujë, se infuzioni ka ndalim me valë do të amarish me anë të venës, apo do të amarish me anë të gojës. Nëse marim lëngun, ujin, me anë të gojës, të jo thotë së më pijet, për në së të pijet, se termostati është në tru. Truri e din se sa ujt, kur të thajet goja, kur kërkon e të shmëri që të pish, a nëse nuk mundesh, atëre janë infuzionet për njerëzit që nuk mund të marin me gojë peros. Nuk mund t'i zavendësoj infuzioni elektrolitet që janë të pajisura me të gjitha elementet të cilat i duen organizmit. Dhe organizmi i merë atë që e donë, ajo që se donë dhe të anëzirë. Kjo është një pytje ose një problem që po e hasin ashtu, jo për kolegët e juaj, se definitivisht gjithdo mjek e din se qfar dhe kur duhet jep. Po kemi pacient më të moshuar, po e them, po edhe po e theksoj, besoj se nuk dhe më keqë kuptojnë gjitha ta bashkëqytetarë tanë që janë në mosh, edhe që definitivisht insistojnë infuzione, dhe vetëm atëherë që të sohen. Prandaj, ishte kjo një pytje si mjek, pak më në mosh, të shtyjer, me përvoj shumë, si duje këshë të sharuar një personin në mosh, pse ju e të sharuat shumë mirë? Po, do shta pak në mënyrë më të thjeshtë, pse nuk duhet shumë të bazojemi në infuzioni, nëse ende punojmë mund të hamë, por thjeshtë nuk kemi apetit. Që të ndëgjoj neve pak që jemi më të rinë, kur i thomi mos shkoni një përvi infuzion, po hani, u shqeju një pak më mirë. Në fakt, këtë... A është ki problem? A mendoni, a pajtojni me këtë konstatim timin? Më pajtojmë, ajo është fenomeni përgjithshëm, se për publikë është shumë, për muabete të hodave, i dhim të barku, i dhim të koka, i dhim të kamba, i dhim të dhambi, shkume, murëm një edhe që le tema një orë, shese dy orë, po e ndjeva, po se ndjeva, po për publik, për të parë, kjo fletën të ato neurotikët, dhimbjet të cilat janë në bazë neurotike. Infuzionet ka të sasive dhe strukturës përbërjes të ndryshme, kemi infuzionet të vogla, që janë pa tjetër duhet të tretet një i laqi, e cili do t'i pet venos, po kemi prej dozimit prej 50 ml të azom dheri në 1 liter. Nuk është gjoherë infuzioni veç kompenzimi humbjeve të lëngjeve, se me lëngjet humben edhe elektrolitet. Prandaj, sjarimi është gjoherë, jo se ajo që është për infuzion, mendoj që është bërë për në spital, që ka indikacion. A për fatë e ketë gjithë që janë të lodhur, që kanë kardiomiopati, që kanë edemat, edhe plus infuzion i japim. Aty është gabimi, atere do të gabojmë, do bjem në gratësken e kërkesave të palës. Thënë, më shkurt leta dhe që mjekut, mështë kërkojnë vetë infuzion, pa... Ku ka indikacion, asë një nuk do t'ja. Edhe një problem tjetër, duke të tani me temperaturat e ulta, e dini ju se si funkcionojnë përgjësi familje tona, një dhome ngroht, një dhome ftoht, tjetra edhe ma eftoht, tjetra edhe ma nxehtë, kështu me radhe, këtu përshkaktojnë dhe me thënë shumë probleme eftoftje të ndryshme, kështu me radhe, po nga nga tjetër kemi edhe dhimbje të njëjeve, kyqeve, për shtangime në shpinë, në unaza, në qafe, kështu me radhe, keni apo jo ju pacienta që vinë me këto dhimbje? Bazonu se, qëfar ishka këto më shumë këto? A ka të bëj kjo moti?
një reuma paracitet më shpesh ose aktivizohet aktivizohet ashtu si madhe, këtu, një, se unë mbytëm edhe me analgatik, doktor. Një pjesë bukur e madhe është ajo e para që tha, do me thonë, drimi i për një hershëm i temperaturave. Do me thonë, jemi në një dhomë me temperaturë 30 gradë, dhali me një dhomë ku është minus 2-3 gradë. Aty me automatizëm organizmi jonë, jo që lufton veç me mikroorganizmet, po sistemi imunitar i njerëzive është kompjuteri ose roboti më i përsosur në dynja gjërë. Ai reagon me njerë, fillojnë undët të rjedhin. Ato janë lizozimet të cilat i ndalin mikroorganizmet, që mos shkoj infekcioni poshtë. Do të filloj kolitja që t'jep një alarmant, se fyti është ngacmuar, qoftë prej tëftotit, ose prej grimcave të ajrit të ndotur. Prandaj janë ato këshillat ose kontrollat mjekësore që të vërtetoj atë që thash deri pashdit, se a është një ftofje e rëndomta, po këtu kemi të bëjmë me një infekcion i cili duhet të trajtohet me terapi. Plus janë edhe smundet meteopatike. Meteopatizmi është shumë, nëse kini vënë te sistemi meteorologjik kur japin parashikimin e kohës, edhe i japin figurat smundjet meteopatike, smundjet reumatike, smundjet e sistemit lokomotor, smundjet e sistemit të frymarrjes, smundjet kardiovaskulare. Ndonjë simptom na e përmeni që ata që na e ndëgjojnë, sidomos këtë emision më tepër po e bëj për moshën më të shtyrë. Zhondrimi temperaturë paraqitet dhimbje të nyjeve, dhimbje të muskulaturëve, të kockave, ankohet një njeri kur fillon që thotë më dhem shumë dora, bas 2 minuta e ndron të dora tjetër, po edhe komba i dhem, do më thënë, do më thënë, i thëmë gjo gjë. Pjesa tjetër është se janë ekstreme, mirë po për fatë keqë janë mjaftë të shpesha. Në këtë periud kohore, vjeshtë e vonshme dhe fillimi i dimrit, insultet cerebrovaskulare janë shumë të shpesha. Ndrimi temperaturës, një mos kujdesi i rregullimit të shtypjes të gjakut ose i evitimit të smundjeve kardiovaskulare të mbulohen me terapi adekvate, kemi shumë insulte, qoftë ato infarktet e trurit ose gjakderdhjet e trurit. Megjithëse janë gjithë vitin, po është një periudhë kohore kur janë shumë të shpeshta dhe duhet kemi kujdes. Duhet kemi kujdes pasaj të smundjet kronike me astmë që janë, me bronkite kronike. Ju lutem ato të gjithë që kur kemi ajër të ndotur që i japim parashikime, duhet të mbajnë maskë ose më së paku një copë shalli ose shamije të fyti, që të bëjnë filtrimin e ajrit. Gjersa kur themi që për viruset duhet të ventilohet dhoma ose ambienti, ta shtemi duhet të mbyllet, mos na hyjë ajri i ndotur. E tëra kjo më varët si pas kohës, momenti shumë gjera. Do të thotë mund presim edhe dhimbjet gjymtyrve, teshtrave, të njëjeve nëse ndryshon moti. Pa tjetër. Let jenë qeta ata që kanë dhimbjet tida, a i bia shtu... Vizitoj një ekona, po jo. Sa do mund të jenë të qetë, po duhet të konsultohen, duhet të mos brengosen, me një fjalë mos të amarin si do një dhimbje shumë. Tragjike, po. Krejtë për fund, doktor, nëse diçka unë ngela pa ju pyet, a ju mendoni se duhet për këtë periud vitit të pacientëve fillimisht të juaj, po në përgjithsi se ju ndëgjojnë, dhe me thënë, jo vetëm në Shku, po në Macedoni, po edhe në Barbotën, edhe kjo emision mjaftë shikohet, qëfar është ajo që do e kishit këshiluar në adresë të populatës për këtë periud vitit që mjek familjar, doktor, se besom një gjdoj ditim duket që momentalisht është smur. Gjdoj ditim është smur, doktor. Me një fjalit të përgjithshme të mbrohen, si kush për vetë vete, edhe mbrojtje kolektive duhet kemi. Do më thonë, ti hiken të bimeve ku ka njerës të smur, njeri ju që ka simptomet që i përmendëm deri tani, mos të afrohet në për të bime për hirë të shëndoshve, mos të infektoj. Për viruset në përgjithsi nëse flasim, preventiva e vetme është vaksina ose izolimi. Ushqimi ka të bënë se tash i kemi ushqime të freskëta, konsumim të pemve, perimve, lëngjave të ndryshme dhe në raste ekstreme të vizitohet mjeku që
nëse ka nevojë për terapi. Kurse si mos fillojnë me terapi në kokë vete, a ka nevojë apo s'ka nevojë. Po, doktor, faleminderit që ndat kohë. Ishte kënaqësi që dëgjojmë si zakonisht dhe besoj që do përfitojnë shikuesit nga kjo emision dhe këshillat e informacionet që i morëm edhe nga ju si mjek familjar. Ju faleminderit edhe juve, dëshiroj shëndet të plot të gjitha. Faleminderit. Shikues të nderuar, kaq për këtë emision, shpresoj se do shihemi sërish të hënën e ardhshme. Deri atëherë mirëmbeçi dhe dëgjoni këshillat e mjekëve, me të vetmin qëllim që të jeni më shëndosh ju. E kur ju jeni shëndosh, atëherë mund të kujdeseni edhe për ata që ndoshta eventualisht do të smuren, e kështu me radhë, mos e zgjati shumë. Ju faleminderit edhe një herë që na ndoqët.